تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، falenderojmë Allahun për dhuntit e ti të shumta dhe mirësit e ti të panumërta, dhe falenderojmë Allahun që na ka udhëzu në Islam, na ka udhëzu në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe na ka bërë të mundshme që ta lexojmë dhe ta mësojmë dhe të punojmë sipas librit të tij madhështor dhe sunetit të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Me lejën e Allahut dhe ndihmën e tij, prej sonte fillojmë me një libër madhështor që quhet Umdetul Ahkam. Libër, do më thënë, titulli i librit është Umdetul Ahkam min kelami Khairil Anam sallallahu alaihi wasallam. Do më thënë, pra kjo është baza e, ose shtylla e dispozitave shëriatike, prej fjalëve të njeriut më të vlefshëm, pra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky është një libër i cili ka, do më thënë, në të përfshihen hadithe sahiha, të cilat i ka transmitu Bukhariu dhe Muslimi, ose njeri prej tyre. Autori i këti libri është një dietar i madh, i cili ka lind në vitin 521 dhe ka vdek në vitin 600 të Hijretit. Quhet Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur ibn Rafi ibn Hasan ibn Ja'far al-Maqdisi rahimahullah. Në fillim do të flasim pak për autorin, sa da kuptojmë vlerën e ose të kuptojmë një pjesë të vlerës së këtij libri, pastaj një sqarim të shkurt për librin, edhe më tutje vazhdojmë me shpjegimin e librit me lejen e Allahut dhe me ndihmën e tij. Leximi i historive të njerëzve të mirë, dietarëve edhe njerëzve që kanë kontribuar për Islamin, nuk ka dyshim se ka dobit shumëta, sjell dobit shumëta, sjell kuptim, sjell mençuri edhe gjithashtu përforcim të imanit, shtim të imanit dhe përforcim të njeriut në pasimin e sunetit me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, edhe që të njihemi me autorin, edhe të njihemi me librin, më mirë, edhe gjithashtu të përfitojmë prej jetës së këtij dietari të madh. Do ta lexojmë një pjesë të historisë së tij, të cilin do të thënë e ka përmend Vehebiu rahimahullah në librin e tij Tadhkiratul Huffaz. Se Vehebiu është ka qenë historian edhe që ka shkruajt për jetët e njerëzve të njohur, djetarve, pushtetarve e tjirë me radhë. Të më thënë, ka shkryt libra të shumët që janë në lëmin e historisë, edhe këtë
djetarë të madhe ka përmend në disa prej librave të tij. E ka shkruajt jetën e tij në disa prej librave, e ka shkruajt në Sierra Leone Nubela, e ka shkruajt në Tarihul Islam, Historia e Islamit, edhe e ka shkruajt në këtë libër Tadhkiratul Huffaz, që do të thonë si më thonë përkujtimi ose përmbledhja e përkujtimeve të hafidhëve, do të thonë të dietarëve të mëdhej të hadithit. Në Sierra Leone Nubela e ka përshkrujt me këto fjalë, ka thonë, aja është el imam, el alim, el hafidh, el kebir, dhe më thonë imami, djetari, hafidh, imad, el sadik, i sinqerti, el kudwe, shëmbëltyra, el abid, i badetgjiu, el eferi, dhe me këpasuesi gjurmëve, selefi, el muttebi, pasues, alim ul huffad, më thënë djetari i hafizave. Tham, emri ti është Abdul Ghani, ibn Abdul Wahid, ibn Ali, ibn Surur, ibn Rafi, ibn Hasan, ibn Jaafar, el hafidhul imam, ka thënë gjithashtu dhehbiju në tëdhkirët ul huffad, dhe më thënë hafidhi imami, muhadithi islamit, që është njohur me lagapin Taqiyul Din, kunjen e ka Ebu Muhammed, edhe njëhet, më thënë si, El Maqdisi, El Gjumma'ili. Thumme, pastaj, më thënë që ka jetu në Damask, është prej familjes Salihi, El Hambeli në Medheb. është autor i shumë librave. Ka lind në vitin 521 të hijretit. Ai me djalin e tezës së tij, Sheikh Al-Muwaffaq Al-Maqdisi gjithashtu, kanë lind pranë fshatin Jumma'il që është afër Kudsit. Do të thënë fshat afër Kudsit. Edhe këta të dy janë shoqëruar një kohë të gjatë, bashkarisht kanë mësu, kanë studiu në për dietar të ndryshëm dhe kanë bënë shumë udhëtime bashk. Ajo që e tregon madhësinë e këtij dietari është numri i madh i dietarëve prej cilëve ka mësu, edhe numri i madh i vendeve në të cilët ka shku, ka udhëtu për të mësu dituri. Këtu ka përmend Dhahabiu rahimahullah disa emra të dietarëve. Për shembull, Ebul Mekarim ibn Hilal, prej ti ka mësu në Damask. Hibetullah ibn Hilal, ibnul Bati, edhe një numëri djetarve të ati niveli në Bagdad. Ebu Tahir e Selefi, dhe më thënë në Kufi të shtetit islam, ku ka qëndru 3 vjetë edhe ka shkrujt dhe më thënë, ka shkrujt shumë hadithe për këti Ebu Tahir Selefi. Gjithashtu, për atyre që ka mësu, është Ebu Fadl Tusi në Mosul, Abdur Razak ibn Ismail el Kumesani në Hamadan, Hafidh Ebu Musa el Medini në Asbahan, edhe prej djetarve të Asbahanit, Ali el Kamili në Egypt, edhe dhe më thënë djetarë të shumët edhe vendet të ndryshme në cilat ka udhëtu për të mësu prej djetarëve. Ka shkrujt libra që nuk mund të numrohen, dhe më thënë numër shumë të madhë të librave, edhe vazhdimisht gjatë jetës së tij ka shkrujt, i ka përshkrujt librat, ka tregu, dhe më thënë, ka majt mësime ku ka transmitu hadithe dhe ka boj ibadetet shumët aderi sa i ka ardhë vdekja. Gjithashtu, ajo që e tregon madhësinë e një dietari është edhe numri i nxënësve që kanë mësuar prej tij, dhe këtu Hafidh Dhahabiu ka përmend, domethënë disa emra të nxënësve të tij më të njohur, që tregon domethënë se ai ka mësuar prej shumë dietarëve në vende të ndryshme, edhe dietarë të ndryshëm prej vendeve të ndryshme kanë ardhë për të mësu të kaj, dhe më thënë pasi ka fitu gratë të lartë të diturisë. Thëtë Ibnu Nëgjar,
Thot ka transmitu shumë hadithe, ka shkrujt libra të shumët dhe të bukur në hadith, e ka pas memorien shumë të fuqishme, ka qenë prej njerëzve, dhe më thënë, me memorie të përsosur edhe transmitim të përpikt. Ka qenë i fuqishëm në të gjitha shkencat e hadithit. Pastaj gjithashtu ka thënë, ka bën shumë ibadet, ka qenë shumë i devotshëm, i kapur pas sunetit dhe në rrugën e selefit. Ka fol për emrat dhe cilësit e Allahut dhe ka fol për Kuranin, dhe më thënë ajo që është besimi e ahlisunetit. Dhe më thënë, ka thënë fjalë të cilat nuk ju kanë pëlqy njerëzve të tevilit, të cilët i mohojnë cilësit e Allahut, prandaj ata e kanë nxitë pushtetarin kundër ti dhe i kanë caktu një takim, dhe më thënë, në shtëpinë e sultanit në Damask, dhe ai ka këmgull në këtë akide. Atëherë, ata ja kanë bët lejuar pushtetarit që ta vrase, kështu që ka vendosë, dhe më thënë, ai që ta vrasin, përshka këtë akides të ehlisunetit. Mirë po, disa prej prizve dhe princave të kurdve kanë ndërmjetësu që ta lirojë, dhe më thënë, mos ta vrase, me kusht që të largohet prej Damaskut, edhe ajo është largu prej Damaskut, ka shku në Egjipt, dhe aty ka qëndru deri në vdekje. Thot Ebu Musa el-Medini, që është një prej mësuesve të ti, ka thonë, të pakt janë njerëzit të cilët kanë ardhë të na, edhe që e kanë kuptu këtë shkencë, si që ka kuptu imam Diyauddin Abdul Ghani ibn Abdul Wahid el-Maqdisi, Allahu ja shtoftë suksesin. Thot ai, ati Allahu i ka dhënë sukses që t'i sqaroje gabimet e këti libri, dhe më thënë, e ka për qëllim librin Ma'rifatu Sahabe, që është i Ebu Nuaimit, edhe ka thënë, si kur t'ishte Darakutni gjallë, edhe djetarë të ngjashëm si Darakutni, do t'a kishin logarit të sakt atë që e ka bënë ky Abdul Ghani el-Maqdisi. Edhe thotë se të pak janë ata njerëz në kohën tonë, të cilët kuptojnë si që ka kuptu a i. Gjithashtu, djetari madh El-Hafidh Ad-Dija ka thonë, pra Abdul Ghani el-Maqdisi ka udhtu deri në Asbahan, edhe kur ka dal, nuk ka pas shumë të holla me veti, mirë pa Allahu ja ka letësu dikënd që e ka marrë me veti, edhe e ka ushqy, kështu që ka qëndru në Asbahan një kod gjatë, dhe aty ka fitu shumë librat dobishme. Kam thonë për pamjen e ti, kam tregu se ka qenë njeri, dëmë thonë, jo shumë i bardë me ngjyrë, dëmë thonë, të qelët, por ka qenë pak si zëshkan, me fytyr të bukur, me mjekër të shpesh, të dendur, me bal të gjerë, me trup të madhë, të drejtë, edhe duke i sikur i del drita prej fytyrës, thot jesh dopsu shikimi kur është plak për shkak të shkrimit shumët edhe për shkak të qajtjes shumët. Ka shkrujt librat shumët, më thënë të cilët i ka ku i ka përmend hadithet me sened, me senedin e ti derit e nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Disa prej tyre që janë të përmendur e këtu është El-Misbah me 28 vëllime. Aty përfshien edhe hadithet e dy sahihëve. Gjithashtu Nihajatul Murad rreth 200 pjesë, të cilën nuk e ka përgatitur, më thëmë, për atë verzionin e fundit. Gjithashtu libri El-Mewaqit, një vëllim. Libri El Gjihad, një vëllim, El Rauda, 4 pjesë, Fadailu Khairil Berije, një vëllim, dhe më thënë vlerat e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, El Dhikr, dy vëllime, El Isra, dy vëllime, El Tehajjud, dy vëllime, El Mihne, tre vëllime, Salatul Ahja, Ilan Emuat, dy vëllime, El Sifat, dy vëllime, El Ferah, dy vëllime, Fadlu Mekke, vlera e Mekkes, 4 vëllime, edhe
libra të shumët, do më thanë një vëllim, dy vëllime të shumëta që ka shkrujt Rahimahullah, që janë, do më thanë, një prej librave El Hikajat, që është më shumë se në 100 pjesë. Gjithashtu ka edhe disa libra që i ka shkrujt pas sened, do më thënë i ka përmbledh vetëm hadithet, si që është ky liber, Umdatul Ahkam, ku janë të përfshira vetëm hadithet, drejt për drejt të marra nga Sahihul Bukhari dhe Sahih Muslim, si dhe libra të tjerë që janë me vëllimet shumëta, i ka përmend tituj të këtu Dhahabiu Rahimahullah. Edhe thotë se asnjëherë, të më thonë, pëthuajse, asnjëherë nuk është pyet për ndonjë hadith, përveç se e ka thonë të plot me senedin e ti dhe e ka sqaru nivelin e hadithit. Edhe çdoherë kur dikush e ka pyet për ndonjë prej transmetuesve, ka thonë ajo është filan, ibn fulan, edhe ka tregu nga cili vend është, edhe ka tregu çfarë transmetuesi është, edhe deri në fund. Thotë, pra, Hafidh Ad-Dhiya, thot, ai, dhe më thonë, për mendimin tem, thot, ai ka qenë emirul minin në hadith. Kjo është shkalla më e lartë e muhadithve. Emirul minin në hadith, dhe thot se kjo është vlerësim i disa prej djetarve që kanë thonë për ta. Thot, ka thonë një njeri, ka thonë ky Abdul Ghani el-Maktisi, një njeri më debatoj me mu për një hadith në prezencën e Ebu Musa el-Medinit, dhe unë i thash, a i thanë se ky hadith është në Bukhari, kurse unë i thash nuk është në Sahihul Bukhari, atëherë këtë hadith e shkrujti në një copë, letre, dhe ja dha Ebu Musës dhe e pyeti për ta. Atëherë Ebu Musa el-Medini më dha letrën edhe më tha si thua për këtë hadith, edhe thot i thash nuk është në Sahihul Bukhari. Atëherë njeri u turprua. Thot Dhia, e kam dëgju Ismail ibn Dhafer duke thënë, një njeri erdhi te Hafidh Abdul Ghani dhe i tha, dikush është betu me talak se ti i di përmend 100.000 hadithe. Dhe më thënë tash, a është divorcu gruja apo jo? Pra është betu se gruja ime është divorcuar nëse Hafidh Abdul Ghani nuk i di 100.000 hadithe. Edhe i ka thënë, çka thu ti? Ka thënë, nëse kishte thënë më shumë, prapë nuk i kishtë nda gruja. Dhe më thënë, akoma është brenda ati numri që e di unë përmendës. Thotë, disa herë e kam pa Abdul Ghani el-Maktisiun në mimber duke fol, edhe njerëzit i kam thonë na trego hadithe të tjera, jo atë që i ke në liber. Edhe ai atëherë ka fillu t'i tregoj hadithe të shumta me senede, edhe do të thënë nga memoria e tij. Pastaj i kam thonë pse nuk na i tregon hadithe çdo herë pa pas liber para vetes. Ka thonë kam frikë se më futet vetëpëlqimi. Gjithashtu, Ebu Muhammed Abdulaziz al-Shejbani thot, e kam dëgju At-Taj el-Kindi, rahimahullah, duke thanë, pas Darakutnit nuk ka pas hafiz sikur Abdul Ghani el-Maktisi. Gjithashtu, një prej djetarve, një fëqih, Mahmud ibn Hammam, ka thënë, e kam dëgju Kindijun duke thënë, Hafidh Abdul Ghani el-Maqdisi nuk ka pa asnjëherë si vetvetja e tij. Do të thënë nuk është takuar me ndonjë dietar siç është ai vet. Thot Rabia el-Yemani, një dietar i Yemenit, thotë kam pa Ebu Musa el-Medinin, mirëpo Hafidh Abdul Ghani el-Maqdisi është më hafidh, dhe më thënë, më djetarë se Ebu Musa el-Medini. Thot, dhja, gjithë herë kur kam taku muhadith, më kam thënë, nuk kemi pa si kur Abdul Ghani el-Maqdisi, edhe thot, ajo është i cili më kanë zitë mu që të uthtoj deri në Egjipt për të mësu,
edhe me ka dërgu djalin e ti, Abdurrahmanin, i cili ka pas 10 vjet. Gjithashtu e ka dërgu në udhëtim Ismail ibn Dhafer dhe i ka dhënë pasuri që të shkoj të mësoj. Pastaj a i ka udhëtu në Asbahan, në Khorasan, e ka nxit gjithashtu Jusuf ibn Khalil që të udhëtoj për të mësu dituri. Ka lexu hadithe në xhami natën e ejte edhe pas namazit të xumas në xhamin e Damaskut. Edhe rreth tij janë mbledhur shumë njerëz, kanë qarë shumë, pastaj ai pas dersit, do të thonë, është lut shumë gjatë për ta. Një prej wa'idh, do të thonë atyre që mbajnë wa'idh në atë xhami, Ebul Hasan ibn Neja, ka qenë, të më thënë, në xhamin e Karrafës. I ka thënë njerëzve, ka ardhë një dietar i madhë, edhe ai do t'ju lexoj ju hadithe. Pra ndaj, dëshiroj që ju të prezentoni të ai tre herë, në tre derset ti. Pastaj, pas këtyre tre herëve, ju vetë do t'a njihni, edhe do të kini dëshirë vetë, të më thënë, që mos t'indaheni mësimit të ati. Atëherë, thotë, Abdulgani el-Makdisi ka majtë mësim ditën e parë në xhamin e Karrafës, edhe, thotë, kam prezentu edhe unë, dhe ka lexu hadithe me senede nga memoria ti, pastaj në ka lexu, të më thënë, hadithe për një libri, kështu që njerëzit janë gëzu me të, edhe ju ka pëlqy. Edhe thot, ka thënë Ibn Neja, e arrita atë që desha me uljen e parë, dhe më thënë me dersin e parë, edhe pse njerë ju ka thënë, dhe më thënë vetëm që ndroni tre herë, atëherë e shifni se çfarë dietari është, mirë po me herën e parë, njerëzive u ka pëlqy dhe pastaj nuk janë da prej mësimeve të ti. Thotë se Abdulgani el-Makdisi asë njëherë nuk e ka humbur kohën e ti. E ka falë namazin e sabahut, pastaj ka lexu Kur'an, dhe më thënë i ka mësu njerëzit Kur'an, pastaj i ka mësu hadith. Pastaj është ngrit, ka marrë avdes, edhe ka falë 300 reqate, duke lexu surën Fatiha dhe Muawwidhatayn, Kulaudhu bi Rabbil Falaq dhe Kulaudhu bi Rabbin Nas, deri pak para drekës. Atëherë ka fjetur një gjumë të shkurt, pastaj është ngritur e ka falur drekën dhe ka fillu të jape mësime në hadith, ose ka fillu të shkruje, dhe thëtë, deri në namazin e akshamit. Pastaj ka ngran iftar nëse ka qenë duke agjeru dhe është falur deri në jaci. Pastaj pas jacije ka fjetur deri në mesnat, ose pak pas mesnate, pastaj ka marrë avdes dhe ka fal një numër reqatës, pastaj prap ka marrë avdes dhe është fal, e kështu me radhë deri para sabahut. Ndë njëherë, thët, ka marrë avdes deri në 7 herë, pra ndë një natë, ka marrë avdes deri në 7 herë, edhe ka thonë, më shumë më pëlqen namazi, kur i kam pjesët e avdesit lagura, se ashtu më shumë përqendrohem në namaz. Pastaj ka fjetur një gjumë të shkurt para namazit sabahut, dhe kështu e ka vazhdu, dhe më thënë, çdo dit, kjo ka qenë rutina e ti. Sheikh Muwaffaq, dhe më thënë, djali tezës e ti, ka thënë, Abdulgani el-Makdisi ishte shoqëruesi im, edhe çdo herë kur kemi garu për dhe një të mirë, çdo herë ai ma ka kalu përveç në rastet e ralla. Mirë po, Allahu ja ka plotësu ati të mirat që e ka sprovu me shqetsimet e bidatxive edhe sulmin e tyre kundër ti. Allahu i ka dhënë dituri të madhe dhe librat shumët, por nuk ka pasur shumë jetë të gjatë që ti plotësoje të gjitha ato që i ka pas ndërmend. Ad-Dija thot, çdo herë kur ka pandë një të keqe, e ka ndryshu me dorë ose me gojë. Edhe në ndalesën e të keqes, dhe më thënë, nuk është friksu prej qërtimeve të qërtuesve. Thot, njëherë e kam pa duke derdhë alkohol, kurse pronari alkoholit e ka nxjerrë shpatën
dhe Abdul Ghaniu nuk është friksu, ka qenë i fuqishëm, atëherë ja ka marrë shpatën prej dorës ati njeriut, edhe shumë herë thot e kam pa duke thy kështu instrumente muzikore. Thot e kam pa me shkrimin e ti, ku ka shkru, se mbreti El Adil, thot prej ti kam pa vetëm të mira. Thot ka ardhë një herë të kun, dëmë thënë, më ka përqafu dhe unë bana dua për ta. Atëherë i thash se unë kam mangësi dhe dopsi, mirë pa e më tha, ti nuk ke as mangësi as dopsi, pastaj më përmendi që ti je pasues i sunetit, edhe ka thonë ti nuk ke as gjë për cilën duhet të qërtohesh ose dhe një që të shënohet në një vërejtje në qështje të fejs ose të dunjas. Mirë po, ta dish se çdo herë njerëzit kanë ziliqar, do më thënë njerëz që kanë hased. Thëtë, pastaj më kanë tregu se te ka janë përmend djetar, edhe ka thonë, une nuk kam pa, si ku, pra nuk kam pa djetar si Abdul Ghani el-Maktisi. Kur erdi të kun njëherë, mu dukë sigur hyri në dhomë një luan. Thot, ëddia, bidat gjitë e kanë mbush zemrën e këti mbretit El Adil me urejtje edhe mlef ndaj hafidhit, hafidh Abdul Ghaniut. Edhe kanë folë shumë kundër ti, sa që, dhe më thonë aqë shumë i kanë folë, sa që kanë thonë se ndoshta do të avrasë nëse vjen Abdul Ghaniut. Dhe më thonë shumë i kanë futu urejtje edhe mlef. Edhe thotë se kam dëgju që disa prej bidaxive kanë dhënë 5.000 dinar që të vritet Abdul Ghani el-Maktisi. Thotë dhja gjithashtu e kam dëgju e Bubekër ibn Ahmed at-Tahan duke thënë në një rast ka pas kanë vendos instrumente muzikore, dhe më thënë edhe muzik në shkallët e Gjejrunës. Atëherë erdi Hafidh Abdul Ghani edhe theu shumë prej tyre. Pastaj hipin në mimber. Atëherë i erdi një njeri që e kishtë dërgu gjykatësi, kadia, e thriste që të debatojnë për defin edhe për një instrument tjetër muzikor. Atëherë Abdul Ghani u ka thënë ato janë haram, edhe nuk shkoj të kadia. Nëse ai ka nevoj, le të vi këtu. Atëherë është këthy ky i dërguari të kadia, pastaj ka ardhë prapë, edhe i ka thonë pa tjetër duhet të vish, ti i ke prish, e ke prish pas, të më thonë, gjerat shumë të atë mbretit. Atëherë a i ka thonë se Allahu ja theft qafën ati edhe mbretit, nëse urdhrojnë për këta, të më thonë. Atëherë është këthy a i njeri ju i dërguar prej kadis, edhe thotë, ky që e ka transmitu, thët ne u friksum se do të nëndodhe dhe një fitne tash, mirë po nuk erdi ma askush. Thët e kam të gjuhë Mahmud ibn Salama el Harrani në Asbahan, duke thanë se kur ishte Hafidh Abdul Ghani në Asbahan, delte në për rrugë edhe njerëzit në treg dhe në rrug rështoheshin reshta që ta mirpresin edhe ta përshëndesin. Edhe thot nëse kishte që atë pushtetar në atë vend, më thënë njerëzit dhe ta kishin bërë pushtetar për çka këtë dashuris ma dhe edhe dëshires, më thënë pozitënës që e kishte ajte ka ta. Thot dhja, kur kemi qenë në Egjipt, kur delnim për Gjuma bashkë me Abdul Ghani el-Maktisijun, nuk mundim të ecim bashkë me ta për shkak të turmës së madhe të njerëzve të cilët afroheshin tek ai dhe mblidheshin rreth tij. Thot gjithashtu se ka qenë shumë bujar dhe shumë ka dhënë, nuk ka ruajt asgjë për vete, asnjë dirhem. Gjithashtu përmendet se ka dalë natën me enë me miell ose me thas me miell, edhe ka shku në për shtëpit të varfërve, u ka trokit, kure kanë hap derën, e ka lëshu mjellin edhe është largu, që mos e njohin.
kurse për veti ka vesh roba të arnuara. Thot se Bedr ibn Muhammed el-Gjezeri ka tregu, nuk kam pa as njeri më bujar se Hafidh Abdul Ghani el-Maqdisi. Shumë her ai mi ka shly borxhet e mia. Do më thonë borxhet që i kam pas, ai ka pagu dhe më ka liru prej borxhit. Gjithashtu thot një njeri se e kam përcjell Hafidh Abdul Ghaniun, do më thonë në një kohë krize, kur ka qenë shtrenësie madhe, tre ditë, ose tre netë me radhë, në Egjipt, edhe e kam pa se darkën e vetë ja ka dhënë të tjerëve, kurse ai vetë ka rënë të flejë, do më thonë, i uritur. Abdulrahman ibn Muhammed thotë se ka dëgju Abdul Ghani el-Maqdisiun duke thonë, i kam kërku Allahut të më jape gjendjen e Imam Ahmedit, dhe Allahu më ka dhuru namazin e Imam Ahmedit. Pastaj thot Abdulrahman ibn Muhammed, pas kësaj e pas që u sprovu prej me shqecimet edhe sulmet e bidaxive. Thot Imam Ebu Abdillah ibn Abil Hasan el-Gjibai, thot Abdul Ghani el-Maqdisi ka gjet Ebu Nuaimit 290 vende ku ka pas gabime. Për shkak të kësaj, atëherë Sadr ibnul Khajandi e ka kërku dhe ka dasht të vrase, atëherë ajo është fshehur. Thot, gjithashtu kur ka qenë në Musil, e ka lexu librin Ad Du'afat Uqailit, edhe normalisht aty ka pas njerëz të përmendur të cilët bidaxhit i kanë dasht, edhe që janë përmend se janë të dobët ose të devijuar, se janë bidaxhi e kështu me radhë, kështu që thot banorët e Musilit më morën dhe më burgosën dhe deshën të më vrasin për shkak se kanë përmendur një njeri aty që është i dobët. Atëherë thot më erdhi një njeri i gjatë, do të thon i lartë, kështu me shtat i lartë, edhe me shpatë, edhe thash ndoshta ky do të më vrasë dhe do të më rehatoje. Mirë po ai nuk bëri asgjë, pastaj pas një kohe të shkurt më lëshuan. Gjithashtu ka tregu Abdul Hamid ibn Ahmed, thot se kam dëgju Dijain duke thënë, Hafidh Abdul Ghani el-Maqdisi ka lexu hadithe në Damask, do të thënë ka marrë mësime me hadithe në xhamin e Damaskut, dhe rrethi janë mbledhur shumë njerëz. Atëherë, normalisht se të tjerët kanë pas hased ndaj tij, edhe zili, kështu që kanë bë një kohë tjetër në xham. Një njeri që të maje në të njëtën kohë mësim në xhami. E për para kësaj, thëtë pasi e kanë urrejtur dhe kanë pas gjelozin dhe ti, atëherë e kanë janë mbledh, ata vetë kanë mbledh njerës, bida gjitë, më thënë dashake që për ndaj ti, edhe gjatë mësimit të ti, dikush ka fjetur, dikush është angazhu me diçka tjetër, më thënë vetëm t'ja pengojnë mësimin, edhe t'i largojnë njerëzit, dhe më thënë mos t'ju pëlqeje me gjlisi ti. Mirë po kjo nuk e plotsoj dëshirën e tyre edhe nuk e ja zbrazim lefin prej zemrave të tyre. Atëherë, kanë caktu një njeri të maje wad në po atë kohë, kur ka majt ai mësim. Kështu që Hafidh el-Maqdisi e ka ndru kohën e ti, e ka bë mësimin e ti, dhe më thënë, mas i qindije. Në një dit, kur ai këshiluesi ka majt wadh, dhe kure ka mbaru fjalimin e ti, atëherë kanë fut ata një njeri që ka pas mangësi mendore, edhe i ka thënë këti këshiluesit, i ka thënë ti je gënjeshtar, tregon gënjeshtra në mimber, e kështu me radhë dhe ka godit dikën për njerëzve dhe ka ikur.
Kështu që këta bidatëzit atëherë kanë shku te valia i Damaskut edhe i kanë thënë këta hambelit dojnë vetëm të bajnë fitne, bajnë shkatrime, nuk i lanë njerëzit me bo përkujtim, me përkujtu në fene Allahut e kështu me radhë, edhe i kanë mbledh djetarët e tyre të mdhenjë që i kanë pas, dhe kanë shku te kalaja e sultanit, edhe i kanë thonë valis, duam që të nësielësh edhe Abdulganiun. Mirë për thëtë djetarët tonë, dhe më thënë të ehlisunetit, se lefi, që në atë kohë i kanë qujtë hambeli. Këta, dhe më thënë, djetarët tonë, thotë, umbledhen, edhe përmenë, thotë, daja im Muafëk, edhe vlau im Shems, dhe djetarët tjerë, edhe i thanë, ne do të shkojmë, debatojmë me ta, i kanë thënë Abdulgani el-Makdisiut, ti mos hajde, sepse je nervoz, më thënë, je i ashpër, edhe mjafton që do të debatojmë për çështjet e akides, kështu që ata, më thënë, kanë shku, mirë po, bidatxit për mes pushtetarve e kanë sjellë edhe Abdulganiun. Kurse djetarët selefi nuk e kanë ditë se do të vijë edhe Abdulganiu, si do qoftë, atëherë kanë debatu edhe ata ignorantët prej pasuesve të bidateve e kanë nxit vazhdimisht pushtetarin, e kanë nxit Abdulganiun, do të thonë me fjalë ofenduese dhe e kanë nxit, do të thonë që të nervozohet. Edhe ai është nevrikos dhe ka folë, do të thonë fjalë matrona ndaj tyre. Atëherë e ka humb peshën debatit. Do të thonë kjo është hilja edhe komploti i kurthet që i bëjnë bidatxit. Do të thonë nuk është qëllimi që përmes debatit të arrihet deri te e vërteta, por qëllimin e kanë pas vetëm që të fitojnë te pushtetari që të gjykojë në favor të tyre. Normalisht, do të thonë pushtetari nuk e ka pas atë nivel të diturisë që ta vlerësojë argumentin, por kur e ka pa disa veprime dhe disa çështje, atëherë ka gjykuar në favor të tyre. Atëherë ata e kanë shkruajt besimin e tyre në një fletë, edhe kanë nënshkruajt të gjithë ata bidatxit, edhe i kanë thënë Abdulgani el-Makdisiut, nënshkruaj edhe ti këtu. Do thotë ata kanë qenë besime që janë mohim i cilësive të Allahut. Kurse ai nuk ka dashur të nënshkruaj, kështu që i kanë thënë pushtetarit, të gjithë dietarët janë të një mendimit, kurse ky kundërshton, kështu që kanë nxit edhe matutje, derisa ai, siç tham, ka vendosur që ta vrasë, por më vonë kanë ndërhy të tjerë që e kanë pengu edhe e kanë nxjerr prej Damaskut. E kanë pengu vrasjen, domethënë, por si zëvendësim ka qenë që e kanë nxjerr prej Damaskut. Atëherë hambelive ju kanë ndalu të falen në xhamin e Damaskut, sepse xhamia e Damaskut ka pas 4 mihrabe, siç e thonë, dhe hala ka pas deri në kohë të von, Allahu alem si është tani. Aty për se cilin me dheb nga një mihrab, atëher këtyre hambelive, të më thonë që i kanë qujt, u a kanë ndalu që të falen në atë gjamin, gjamin kryesore të Damaskut. Mirë po ata kanë thonë, ne dhe të falim namazin edhe nëse nuk në lejojnë. Tregon se njëri prej kadive që ka dasht dëmaje fitne, u ka leju të falen të mihrabi i hanefive. Atëherë hanefit kanë mbledh ushtarë, dhe më thënë kanë vendosë ushtarë aty që të arruin mihrabin e vetë. Pas kësaj situate, atëherë Abdulgani el-Makdisi është largu prej Damaskut, edhe dhe më thënë pasi nuk ka mund më shumë të qëndroj aty, ka shku në një qytet tjetër që quhet Ba'le Bekke, edhe aty ka qëndru një kohë, pastaj ka ikë në Egjipt. Edhe në Egjipt, gjithashtu, njerëzit e të keqes edhe njerëzit e bidatit, pra nuk ndalen asnjëherë.
gjithmonë me mundohen, përpiqen me çdo mënyrë që ta pengojnë të vërtetën edhe t'i pengojnë njerëzit e hajrit. Kur ka shku në Egjipt, në fillim, dhe më thonë, aty ka qenë një mbret me emrin El Afdal. Aje ka sundu Egjiptin edhe ka dasht Abdulganil Maktisijun. Ka porosit, dhe më thonë, që të respektohet aj në Egjipt. Kështu që një ko ka qenë i respektum edhe i mirëpritur. Megjithse kundërshtarët kanë qenë të shumët, por i ka pengu zëri i pushtetarit. Sepse njerëzit e hakut, pra e thojnë hakun lidhje me pushtetarin, se pushtetarit duhet të respektohet, edhe bindja ndaj pushtetarit është obligim që është në Kur'an dhe në Sunet, mirë po të vërtetën e thojnë gjithmonë, pa marë parasysh a pajtohet me ta pushtetari ose jo. Kurse njerëzit e batilit, e thojnë batilin e tyre vetëm nëse kanë përkrahje prej pushtetarit. Në qofë se pushtetari i pengon, atëre heshtin edhe e ullin kokën. Thotë, pastaj përmendet se pushtetari e ka kërku prej Abdulganil Maktisijut që ta shkruje akiden e ti, edhe ai ka shkrujt: unë besoj kështu-kështu, sepse Allahu ka thonë kështu. Besoj kështu-kështu, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kështu, dhe më thonë, i ka përmen disa çështje të akides, edhe për se cilën çështje ka përmen ajet dhe hadith. Atëherë, kure ka lexu atë ky pushtetari, El Kamil, ka thonë, ç'ti themun kësaj? Ai i thotë fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe e ka liru. Gjithashtu një tjetër pushtetar thot kur ka qenë duke ecë, ka qenë si në burg shtëpiak kë Abdulganil Maktisiu, kur ka kalu pranë shtëpisë së tij, thot njëri Teqi Ahmed ibn Muhammed ibn Abdulgani, thot se më ka të regu Shuja ibn Ebi Dhikra El Emir, thot se El Kamil ka thonë këtu ka një feqi, dhe më thonë një djetar, thonë se aja është kafir. Ky ka thonë nuk e njo, i ka thonë pushtetari e nje, aja është muhaddith. Atere ka thonë mos është El Hafidh Abdulgani, ka thonë po aja është. Atere thot se i ka thonë o mbretë, djetart, ka një djetart që e do dunjan, një djetart që e do ahiretin. Ka thonë ti e dera e dunjas, a ka ardhë ky të ti, dhe më thonë që ta fitoj e dunjan, ose atë ka shkrujt ty dhe njerë në një letër, ka thonë jo. Atëheri ka thonë, vëllahi, këta njerës që kanë folë për këta, kanë gjelozia dhe zilin dhe ti, atëher i ka thonë pushtetari gjezakallahu khairan, dhe më thonë Allahu të shpërbleft me të mira që me hape syt. Pastaj thot se i ka thonë të shkruja akiden e ti, edhe ka shkrujt si që tham në gjdo pik me ajete dhe hadithe. Atër e ka thonë une qka ti bëj këti kur flet vetëm me fjalët e Allahut edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, dhe e ka liru. Atër të regon Ahmed ibn Muhammed ibn Abdul Ghani, thot nëse të regon një andër që ka pa, më në fund djali i ti Ebu Musa të regon, thot se baba im usmu disa dit, edhe thot një dit i dhash abdes për të falë namazin e sabahut, edhe më tha o Abdullah, dilti imam edhe fale, dhe më thënë, maskurt namazin. Thotë, isha unë imam i namazit, kurse baba im u fal ullur. Pastaj më tha, lexom të koka, dhe më thënë, Kur'an, edhe i lexova, i thash, mere këtë ilaqin, dhe më thënë, që ta pish. Atëre, thotë, më tha, nuk kam betas gjithjetër përveç se vdekjes.
Edhe i thash, a nuk do asgjë? Ka thonë, du të shoh fytyrën e Allahut. Atëherë thotë, më bëri me shenjë ka raftet e librave. Edhe thotë, shkova e mora një libër. Për para kësaj, thotë, erdhën disa njerëz që ta vizitojnë edhe filluan bisedojnë. E ai i hapi sytë edhe i tha, çka është kjo? Përmendeni Allahun, thuni la ilaha illallah. Thotë, pastaj më bëri me shenjë ka librat. Edhe shkova ta marr një libër dhe kur u ktheva e pas se kishte vdek rahimahullah. Kjo ka qenë në ditën e Han 20 të muajit Rabiul Awwal, viti 600. Do të thënë kjo është shkurtimisht diçka për jetën e autorit të këtij libri. Kurse sa i përket librit, përmendëm se është libër vetëm me hadithe. Hadithet janë të rënditura si pas temave të fikhut dhe janë vetëm hadithet e Sahih Bukhari dhe Sahih Muslim. Ky është liber i shkurt, mirë po me vlerë shumë të madhe. Vlerën e ti, si që thame, tregon vetë përmbajtja, pra janë vetëm fjalët më të sakta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të radhitura në temë. Në temat e fikhut. Prandaj ky libër ka gjetë pranim shumë të gjerë të dietart në kohë të ndryshme, edhe ka shpjegime të shumta. Do të thënë kanë shpjeguar dietart shumë të hadithit, edhe pse kanë pas mëdhëbe të ndryshme në fik. Pasi, siç tham, hadithet janë hadithet më sahia që i ka pranuar gjithë ummeti. Prandaj këtë libër e kanë bërë prej librave më të rëndësishëm që duhet të mësohen për mençh, prej nxënësve të shkallës së mesme. Të më thonë, ata nxënës që kanë fillu me mësu hadith edhe kanë kalu atë shkallën e ullët, ata që janë shkallën e mesme duhet të mësojnë këtë libër me këto hadithe për mençh. Edhe kjo është metoda si pas të cilës kanë ecë dietartë në së cilën kohë edhe i kanë nxitë nxënësit e vetë që ta mësojnë. Tham ka pas, ka shpjegimet shumëta, prej djetarve të shumët, të kove të ndryshme, gjithashtu edhe në kohën tonë, djetarët shumët, ka që i kanë shpjegu në libra të shkruar, të botuar, ka djetarë që i kanë shpjegu, dhe më thanë edhe shpjegimet e tyre janë të incizuara dhe të përhapura, dhe dobija e ti është shumë e madhe, me lejnë Allahut prej javës ardhshme, do të fillojmë me hadithet të shpjegojmë në bastë asaj që kanë shpjegu djetarët e këti umetit. E lusim Allahun që të na ndihmoj për këta dhe për çdo punë të hajrit, dhe e lusim Allahun që të na jape kuptim të drejt të fesë, veprat mira, dhe të na forcoje në fejnë e ti, në hak, në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem, derisa të na vi vdekja dhe derisa të takojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, paran dhe një fitne devijuese ose pa ndë një dëmtim, dhe më thanë në fe ose në dunjan ose ahiretin ton. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, wa akhiru da'wana an ilhamdulillahi rabbil alamin. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.